Jemi rikthyer sërish, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me mjekun Arber Morina, i cili është mjek kirurg në Kosovë. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje zonë. Faleminderit që jemi bashkë në këto momente. Faleminderit juve. Doktor, si po paraqitet situata në Prishtinë, pra në gjithë Kosovën? Aktualisht në gjithë Kosovën mund të konkludoj tani së fundi që është një gjendje e këndshme në krahasim me pritshmëritë dhe në krahasim me rrjedhin e infeksioneve siç kemi mund ta parashohim 10 ditë më parë. E vërteta në këtë mes është që Ministria e Shëndetësisë, Instituti i Shëndetit Publik dhe populli i Kosovës kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në bashkëpunim me njëri tjetrin. Kosova si një ndër shtetet e reja ka marrë vendime të duhura në kohë të caktuar, duke izoluar shtetin dhe duke pamundësuar kontaktin e bashkëdhetarëve tanë nga jashtë apo njerëzve që vinë për çështje të ndryshme brenda Kosovës nga jashtë. Karantinimi i tyre për 14 ditë ka rezultuar me një kontrollim efikas dhe rastet kanë qenë raste sporadike të rralla, në shumicën e rasteve rasti kontakti. Shifra aktuale në Republikën të Kosovës është 389, afër 390 në gjithë Kosovën. Në qendrën klinike universitare janë 57 pacientë, ndërkohë që të shëruar janë 66. Prej këtyre 57 pacientëve në qendrën klinike infektive në Prishtinë janë intenziv 2 pacientë që janë të intubuar me gjendje të rënduar, ndërkohë që në oksigjenoterapi janë afërsisht 6 pacientë. Mund të them që gjendja e pacientëve, klinika e pacientëve me COVID-19 pozitiv në Kosovë nuk është e vështirë. Shumica prej pacientëve kalojnë pa ndonjë komplikim të madh, gjithnjë duke falendëruar që Kosova ka një popull të ri, mesatarisht të ri, dhe prandaj mbas edhe kalohet më kollaj në Kosovë. Përballimi i situatës pra në këtë mënyrë të cilën ju po thoni në Kosovë është si pasojë e masave të mirë menaxhuara nga qeveria. Është një bashkëpunim i shkëlqyeshëm, po keni të drejtë, është një bashkëpunim i shkëlqyeshëm në mes të Ministrisë së Shëndetësisë, Qeverisë Republikës Kosovës me kryeministrin aktual dhe Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Është krijuar një ekip e përbashkët e ekspertëve dhe vendimet merren në baza ditore, rifreskohen në baza ditore, në bazë të kërkesës dhe nevojës, dhe ndryshimet ligjore janë pothuajse të menjëhershme, por populli i Kosovës është treguar shumë i vëmendshëm dhe i sinqert, sepse do të ishte përndryshe e pamundshme pa bashkëpunimin e popullit. Informimi ka qenë i saktë dhe me kohë. Tani është fitore përbashkët. Nuk mund të them që njëra palë ka më shumë merita se sa tjetra. Të gjithë kanë punuar bashkë, po pa diskutim Mantelbardhët janë epiqendra e këtij suksesi, bërthama, zemra dhe shpirti i këtij suksesi. Ndërkohë nga sistemi shëndetësor, si po menaxhohet kjo pandemi, si janë kapacitetet e sistemit shëndetësor? Qendra Klinike Universitare dhe Republika e Kosovës ka patur kohë që t'i menaxhojë edhe t'i organizojë të gjitha masat e nevojshme. Çdo qytet ka të caktuar vendin e ekzaminimeve për pacientët të dyshim me COVID-19. Pastaj pozicionimi i pacientëve është pothuajse i caktuar saktë në secilin prej qyteteve të Republikës Kosovës. Karantinimi i bashkëdhetarëve dhe kosovarëve që kanë qenë dhe kanë mbetur jashtë Kosovës bëhet në mënyrë të organizuar. Ata vinë në Kosovë në mënyrë të organizuar nga aeroporti i Prishtinës, ku forcat e Republikës Kosovës, ushtria e Kosovës i pret në mënyrë të organizuar dhe i transferon në konviktet e qendrës së studentëve në Republikën e Kosovës në Prishtinë. Ata karantinizohen në kushte shumë të mira dhe përcillen nga stafet mjekësore për 14 ditë. Pastaj, pas periudhës 14 ditore, atyre ju lejohet që të kthehen në familjet e tyre, por me kusht që të karantinizohen dhe për 14 ditë tjera. Ligji i fundit që është marrë në Republikën e Kosovës është një ndalesë 24 orëshe e lëvizjes me leje të veçanta për specifika të caktuara për punëtorët shëndetësor,
për punëtorët e sigurisë publike, duke përfshirë policët, zjarrtikët dhe Ushtrinë e Kosovës, edhe administratën publike, një sektorit i patjetërshueshëm që kanë nevojë njerëzit. Dhe bujqit janë të lejuar që të lëvizin për të punuar tokat e tyre dhe për të vlerësuar punën e tyre në terren tani në këtë pranverë. Doktor, cili është protokolli mjekësor që ndiqet në Kosovë për të sëmurët me COVID-19? Unë jam kirurg dhe nuk jam i updateuar në baza ditore, siç janë kolegët e mi infektolog, po unë jam në kontakt të ngushtë me gjithë ata. Është një protokoll i përgjithshëm i cili ndryshon në varësi nga klinika e pacientëve. Varësisht çfarë shenja klinike shfaqin pacient, në Kosovë për temperaturë përdoret paracetamoli, në masë të madhe është forma intravenoze. Pastaj medikamentet antivirale duke përfshirë remdesivirin janë medikamente që qeveria e Kosovës i ka siguruar me kohë dhe medikamentet e tjera antivirale, dhe kjo kombinohet me azitromicin në rastin e dyshimit të infeksioneve pulmonare të mushkërisë, edhe sipas nevojës pastaj pacientët mbështeten me oksigjenoterapi, edhe ata që kanë zakonisht komplikacione apo komorbiditete të tjera, detyrohen që të intubohen në respiracion të drejtuar, dhe aktualisht Kosova ka vetëm 2 prej tyre, të cilët janë në gjendje kritike realisht. Doktor, si është ecuria e testimeve në Kosovë dhe sa ndikojnë testimet në ecurinë e kësaj pandemie? Një prej rezultateve pozitive ka qenë që Instituti i Shëndetit Publik në Kosovë ka bërë mjaft vlerësime dhe mjaft testime në krahasim me regionin dhe me shtete tjera në region. Në Kosovë mund të them që në baza ditore bëhen 200 deri në 400 testime, dhe pastaj çdo ditë, çdo 4 deri në 6 orë dalim me rezultate të reja. Njëherë një 24 orë publikohen, mirë po numri i të prekurve dhe numri i rasteve të reja është goxha i ulët dhe është një predispozit mund të them, ndoshta pak herët, po është një predispozit shumë i mirë që Kosova po ecën mirë në lidhje me këtë pandemi. Në rast të lehtësimit të masave, a mund të kemi një ndryshim të situatës? Realisht qeveria e Kosovës dhe Ministria e Shëndetësisë po e përcjellin me vëmendje gjendjen në terren, duke u bazuar nga raportet ditore të komisioneve profesionale, të ekspertëve dhe raporteve të qendrave të miksisë familjare, dhe masat merren në baza ditore, pasi të vlerësohet gjendja reale në terren. Siç ju tregova pak më herët, rastet janë të izoluara dhe origjina e secilit rast dihet dhe kontaktohen të gjithë familjarët në mënyrë të padiskutueshme me një rigorozitet shumë strikt me telefon. Ju kërkohet pacientët e diagnostifikuar pozitiv të raportojnë në lidhje me ecurinë një javore ku ata kanë qenë dhe me kënd kanë kontaktuar. Dhe të gjithë personat që mund të kenë shenja të ngjashme apo që mund paraqesin ndonjë prej shenjave klinike të infeksionit me COVID-19, ju bëhet menjëherë testimi dhe ju jepen këshillat paraprake. Doktor, keni patur mundësinë të përcjellni dhe situatën në Shqipëri dhe si po ju duket situata kurba e Shqipërisë? Realisht mund të them Shqipëria fatkeqësisht u prek dikun 10 ditë përpara Kosovës. Ne ishim me Shqipërinë pothuajse shtetet e fundit në Evropë dhe me Malin e Zi që u prekën. Me një mënyrë ne patëm kohë të shihnim pasojat e shteteve europiane dhe një mjekësi moderne. Mund të them që organizimi i të dhënave apo organizimi, menaxhimi në Shqipëri ka qenë i mirë, po populli nuk ka dëgjuar dhe ne në Kosovë kemi përshtypjen që populli në Shqipëri ka neglizhuar shumë më tepër gjendjen reale, sepse nuk ka patur një organizim të sinqert në media, sepse kanë dalë shumë mjek që e kanë neglizhuar dhe shumë të tjerë që e kanë bërë alarmante dhe pastaj njerëzit kanë qenë në dyshime se si duhet ta marrin përkundrejt Kosovës. Kosova ka qenë drejt informuar, janë përdorur për mediume publike vetëm ekspertë që i njohin gjërat dhe njerëzve praktikisht u është ofruar një informacion i sinqert dhe i sigurt dhe njerëzit po ashtu janë sidhur. Andaj populli i Kosovës ka qenë, mund të them, pak më i përgjegjshëm ndoshta nga populli i Shqipërisë
sepse atë ne po e shohim tani, ata edhe me gjithë ndalesat e mundshme ne kemi parë përmes mediave që shqiptarët dalin nëpër tek parku i Nis, dalin në park të Liçeni, dalin nëpër parqe thuajse nuk ka ndodhur asnjë gjë. Kjo është për parë keq. Doktor, a ndahen qartë vdekjet nga Covid dhe vdekjet nga probleme të tjera që ju mbivendoset Covid? Ç'është e vërteta, ne nuk i kemi të vështirë të diagnostifikojmë ne dhe asnjë ekspert në botë nuk e ka të vështirë të përcaktoj shkakun e vdekjes, ka qenë nga Covid-19 apo nga pasojat tjera. Nga të dhënat klinike, ne mund të themi që edhe gripi sezonal ka probleme dhe vdekje të shumta. Krahasuar me gripet sezonale, unë mund të them që edhe Covid-19 nuk ka shkaktuar më shumë viktima në Kosovë deri më tani. Ne kemi vetëm 8 viktima deri më tani, 10 në fakt. 10 sepse edhe 2 janë 24 orëshin e fundit. Që të gjithë kanë qenë pacientë me komorbiditete apo me sëmundje tjera shoqëruese, kryesisht kardiovaskulare dhe pulmonare kronike. Me këtë dua të them që pacientët të cilët kanë një sistem imunitar të fortë dhe janë të paprekur nga sëmundjet kronike, e kalojnë relativisht lehtë virusin Covid-19. Doktor, së fundmi, a keni një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin në këto momente? Do isha shumë këmbgulës dhe për ulës përballë popullit tim dhe popullit shqiptar, që kjo pandemi të merret seriozisht. Jo për ne, sepse ne kemi për ta kaluar me një mënyrë apo me një tjetër, të gjithë ne, po për hir të moshuarve tanë, të cilëve ne jemi përjetër mirënjohës sepse fal tyne ne jemi sot këtu. Ata nuk na kanë për borxh që të infektohen nga ne, sepse ne jemi faktori potencial që mund t'ju dërgojmë atyre. Prandaj keni durim, tani këto 2 javët e fundit, 3 javët e fundit janë vendimtare për Kosovën dhe për Shqipërinë, edhe në qoftë se këto raste izolohen siç po bëhet, dhe kjo është rruga shumë e mirë duke u ndjekur, atëherë ne brenda 2 javësh, 3 javësh mund të dalim nga karantina dhe mund të rifillojmë sërish jetën tonë. Ky është momenti kur njerëzit kanë filluar të humbasin durimin. Ju lutem, keni durim për 2 javë dhe 3 javë, jo për veten, por për hir të prindërve tonë. Doktor, unë ju falenderoj për gjithë shka ndam bashkë në këto momente me të gjithë shikuesit e televizionit Fox News dhe ju uroj punë të mbarë. Unë jam i nderuar, ju falenderoj juve.